Analisti Kreshnik Spahiu ka analizuar situatën politike në vend. Në një kohë kur na ndajnë vetëm 3 javë nga zgjedhjet e 14 majit, Spahiu tha se Sali Berishës nuk i leverdis të nxjerr kandidat të fort pasi mund ta spostoj nga skena politike. Për këtë tregoi rastin kur Berisha sipas tij ndikoi në humbjen e Besnik Mustafait përballë Edi Ramës. Fatkeqësisht nga këto zgjedhje lokale, ne do dalim sërish me xhaketa të vjetra sepse do jem prap produkti një bote që do shkojë tek logot e vjetra të partisë. Mendoj që opozita ka hyrë me kandidatura humbse. Lufta e opozitës është për vendin e dytë dhe të tretë. Unë jam një ndjekës shumë i rregullt të zgjedhjeve lokale. Kam drejtuar fushatën elektorale të Besnik Mustafait 24 vite para dhe fatkeqësisht jemi 24 vite më keq se në atë periudhë. Ajo ka qenë përballja e fundit mes Mustafait dhe Edi Ramës dhe mendoj humbja që erdhi vetëm si pasojë një politike të gabuar të Berishës, sepse bëri primare, ai bëri primaret e para. Besnik Mustafai humbi me 1.5%, por kjo humbje erdhi nga përçarja e opozitës, sepse Berisha zhvilloi primaren mes Besnik Mustafait, Pamir Topit, Spartak Ngjelos dhe Buron Kacelit. Të katër kandidaturat nuk nxorën dot fitues dhe dolën në balotazh. Pamir Topi dhe Besnik Mustafai e pati një hatërmbetje dhe përplasje. Në të gjithë tiranasit e vjetër që mbështesnin Pamirin, Ngjelën dhe Buron Kacelin, nuk e pranuan një kandidaturë të ardhur nga Tropoja dhe kishin të drejtë në atë periudhë. Të gjithë shkuan për Dashamir Shehin, që kandidonte në mënyrë të pavarur dhe mori afro 4-5%. Kjo përqindje mjaftoi për ta çuar drejt humbjes opozitën dhe për të cilë një njerëj që vinte nga asgjëja në atë kohë në politik, që ishte Edi Rama. Kjo çarje e opozitës e këtyre personaliteteve, sepse të katër ishin personalitete të larta në Tiranë. Në zgjedhjet lokale PD-ja ka hyrë për të humbur në 20 e disa vite. Kandidaturat që janë për të fituar Tiranën janë në paradhoma për të qenë kryeministra. Edi Rama hyri në paradhomën si kryetar bashkie dhe doli kryeministër. Lulzim Basha ishte kryetar bashkie në Tiranë dhe 10 vite kandidoi për kryeministër. Erjon Velia është kryetar bashkie dhe teorikisht shikohet si kandidat potencial për kryeministër në momentin që Rama të bjerë ose e largohet, u shpreh Kreshnik Spahiu në Dritare TV. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.